Pak ditë më parë, Kiara postoi një foto në rrjetin social Instagram ku tregonte modelin e saj të ri të flokëve më të shkurtër dhe të erët. Mirë po këtë veprim të moderatores, disa ndjekës nuk e kanë pëlqyer, arsyeja shtatzania e saj. Sipas tyre, prerja e flokëve gjatë shtatzanisë nuk duhet bërë pasi sjell fat të keq. Nisur nga këto mesazhe, moderatoria ktheu një përgjigje publike ku tha se nuk është supersticioze dhe nuk beson në gjëra të tilla. Por nisur nga Kiara, ne do t'ju tregojmë edhe disa besytni të çuditshme me të cilat hasen gratë gjatë shtatzanisë. Një nga të parat është të mos priten flokët. E dyta është nëse zbukurohet nëna, atëherë po pret në djalë. Mos e thuaj që në fillim qes shtatzanse nuk është mirë. Nëse të djeg kurthit do të lindësh bebe me shumë flokë. Mos shkel mbi litar. Nuk duhet të shosh kafsh të shëmtuara. Janë këto disa nga besytnit për gratë shtatzanë.